Prej disa ditësh kemi filluar punën në Njësinë Administrative Dajç në Darragjat për rikonstruksionin e rrugës së Darragjatit, një zonë me dëndësi banimi të konsiderueshme, por njëkohësisht edhe një ndër rrugët që rrahet, komunikohet, përdoret jo vetëm nga fshati Darragjat, por për të gjithë Njësinë Administrative. Unë kam ardhur sot këtu jo vetëm për të verifikuar dëmet e shkaktuara nga përmbytjet në një komunikim me banorët, por edhe punën që ne po realizojmë për rikonstruksionin e kësaj rruge. Ka nisur faza e parë, bëhet fjalë për një gjatësi 1 kilometër që po ndërtojmë në këtë fazë të parë. Po kryhen punët, veprat e artit, kryesisht muret mbajtëse në këtë moment. Kjo rrugë ka qenë me një kalim dhe ka qenë e pamundur që të krijonte aksesin e sigurt për banorët. Po bëjmë të mundur që përmes punimeve që janë vepra të mureve mbajtëse, por edhe mbushjes për të krijuar një gjërsi të pranueshme të rrugës për të gjithë zonën, për gjithë gjatësinë e saj, të sigurojmë që të kemi një aksesueshmëri më të sigurt për banorët e kësaj zone. Punimet që po realizohen, mendojnë që do të marrojnë brenda afatit të kontratës. Ne kemi alokuar rreth 18 milion lekë të reja, 19 milion lekë, 18.8 milion lekë të reja, që në total 8 milion lekë nga fondet e Bashkisë Shkodër. Burimi është nga të gjithë kontributi që ne, komuniteti i Shkodrës, bëjmë përmes taksave dhe që derdhen direkt në investime. Do të vazhdojmë pas kësaj faze të parë, në fazën e dytë, duke vazhduar plotësimin e nevojës për rikonstruksionin e gjithë gjatësisë së rrugës. Unë jam besim plot që me investime që ne realizojmë këtu, përmirësojmë jo vetëm aksesin, përmirësojmë sigurinë, por bëjmë të mundur që të përmbushim edhe atë që ka qenë një premtim i joni, rikonstruksioni i rrugës së Darragjatit. I falenderoj të gjithë banorët për durimin, i falenderoj për kontributin, i falenderoj për edhe konsultimin dhe sugjerimin që na kanë dhënë për zgjidhje optimale, dhe kështu unë mendoj që bashkë ne mund të arrijm ato që kanë qenë objektiva, që mbeten objektivat tona. Do të punojmë me përkushtim, duke bërë të mundurën që bashkë me kontributin e të gjithëve të bëjmë atë që ndoshta ngjan e pamundur, që nuk është realizuar në 30 vite. Rikonstruksionin rrugë pas rruge të fshatrave tanë dhe të qytetit të Shkodrës. I gëzofshim dhe me besim ne do të vazhdojmë me të njëjtin ritëm edhe në vitin 2021.